Përveç që paska fustana tepër të bukur, edhe çmimet qenkan tepër të lira. Në dalje të kryeqytetit, rrugës për Fushë Kosovë, saktësisht te tregu, në fillim gjendet butiku Zemzem. Sfida ma e madhe e grave është sezona e dasmave, gjithmonë e kanë zor me gjetë diçka edhe të lirë edhe me u dok mirë. Prandaj nuk ki nevojë me shku në dy dasma me një fustan, se me shumë pak parje ki me ba zgjidhje. Fustana e modele të ndryshme të hixhabave për të gjitha stinët e për çfarëdo kohe. S'um ka rastis najherë në naj butik me pa modele ma të shumta të mbulesave dypjesëshe që janë shumë praktike për jetën e përditshme. Sepse nuk janë të rralla rastet kur kemi nevojë me u ndi ma lehtë, veçmas kur dalim në natyrë me shetit. E këto shalla jo veç janë të bukura, po edhe janë shumë praktike. Ka shumë prej neve që ju pëlqejnë shallat e pambukut. E nëse je prej atyne që ki qef me shkëlqy me naj kanagjegj ose me naj nej me motra, këtu paska shalla tepër të bukura. Qe çfarë ngjyre, edhe me xixa, edhe e lehtë, edhe e bukur. E për ata që kanë qef me i nderu njerëzit me dhurata, këtu paska shumë zgjedhje. Prej tespive me misk e me këtë digitronin e vogël për dhikër edhe shumë çka tjetër me çmime tepër të lira. E deri te këto sexhadet e bukura me tespi që kur ja bën dikujna dhuratë nihet tepër mirë. Bashkë është kureshtare me ditë çka është ky far rripi edhe për çka duhet. Ama nëse je tu mendu me shku n'umre, këtu i paske të gjitha përgatitjet e mundshme që mundesh me i ba. Prej ihramit, te galebia e te ky rripi këtu që duhet e deri te nëse je grue fustanat e hollë që janë shumë të përshtatshëm për temperatura të larta. Nëse e keni naj shoqe ose naj mike që thot isha fal me shumë qef po nuk po di edhe e shtyn namazin për qët arsye, bënja dhuratë një sexhade elektronike edhe ki me zgjidh problemin edhe me marrë sevap. E për maraklitë e dekoreve e të llambave paska tepër shumë zgjedhje, diçka që ta bën edhe shpinë me u dok ma bukur. E ta veti qët kukullën qysh është tu u ni me qëto rrobat e plazhit. Unë i kum ble këto edhe besonëm që më kanë rahatu tepër shumë. Material shumë i lehtë edhe mos ta përmeni çmimin që kërkun ma lirë s'kum gjetë.